Leonora Jakubi është për folë shumë për uajtjen e originalitetit të saj dhe bukurinë që ka. Këtë imazh që do e sjell vetëm për ju në vërtetan edhe më tepër originalitetin e bukurisë që Leonora rezaton sot pas ka shumë vitesh. Prandaj bëni subscribe channelin Shqipbes që të informoni të parët me lajme nga showbizi. Leonorës, ndërsa janë gjallësh në kujtimet e së kaluanës. Ajo shkruan me nostalgji se fotoja i përket kohës kur ajo ishte në klasë të parë, kur ishte në mod modeli i flokove shrum feta. Nostalgji, ajo kujtosht shrum feta, edhe kjo frizura mos me ty flok në sy. Klasa e parë, u rritën pak flokët, ka shkruar Leonora Jakubi. E bukur dhe simpatike duke të ketë qenë që në fëmijëri dhe kjo vërtetohet me një fotografi të rrallë kur Leonora Jakubi ishte në klasën e parë.